Përshëndetje, mi mbrëma të dashur teleshikues të rrë të Shëngjirokastës. Emisioni ëna sportive, emision i gjithë i dedikuar për luftëtarin, ku siç dihet në javën e tretë në takimin e luajtur dje në Delvin, ka fituar me rezultatin 3-1. Një ecuri e mire luftëtarit në këto 3 javë, pavarësisht humbjes së parë arritur në Elbasan me rezultatin 0-2. Për të folur për takimin e djeshëm dhe për të ecuri të luftëtarit në studio gazetari sportiv Gzim Beqerimi, mbrëma mi se ka ardhur, dhe administratori Fotis Kristidi. Mi mbrëma mi se ka ardhur. Gzim, po e filloj me ju rubrikën e sot me sportive. Ishit vetë i pranishëm në Delvin, pam një luftëtar ambicios, një luftëtar kërkus, një luftëtar që fitoi po themi biçëm 3-1 pavarësisht si golit të psuar në minutat e fundit. Si e pati takimin e djeshëm? Unë e thashte para njave që pritej që në Delvin të fitoj, pritej që luftëtarit të luante shumë më mirë nga ndeshja e parë. Arsyet s'kemi pse t'i përsërisim, por ajo që u pa në ndeshjen me Delvinën është që nga vetë natyra si luhet në Delvin, nga vetë kushtet janë atje, nga vetë pozitat e Delvinës pritej një duel i fortë. Edhe futbolistët tanë ose të luftëtarit, se mund ta themi, i u përshtatën lojës, ishin shumë më mirë taktikisht, kuptohet që kishte edhe grimca që janë të pranueshme në një lojë futbolli, dhe rezultati mund të ishte edhe më thellë, dhe në qoftë se flasim për atë golin që u bë, mbas e shpar dhe në rubrikë portierit, unë e parashikova sepse ai në momentin që i drejtua topit lëvizi në mënyrë të pakundesh me kokën nga rrezet e diellit. Megjithatë, unë them se ja dhe pamjet e takimit. Po. Unë them se lojtarët që aktivizuan dhan maksimumin, mbi të gjitha zbatuan detyrat sepse aty afërnesh ishte edhe vetë trajneri dhe ishin futbollistët tepër korrekt në zbatimin e detyrave. Kështu që për mua ishte një fitore e pritshme dhe e parashikuar. E pritshme për mënyrën se si u luat dje në Delvin përballë një skuadre që në fushën e saj është, po themi, një ekip i kockë fort për të mposhtur në shtëpi. Patjetër, po, ka një ndryshim tani, ka një ndryshim në Delvin dhe nuk duhet vetëm luftëtari që do marrë që mori pikë, ekipet që do ta meritojnë aty do fitojnë sepse nuk është më e fusha me gurë me është një fushë që i përshtatet lojtarëve tanë, të cilët janë teknik. Skemat janë shumë të qarta, janë i zbatuar me rigorozitet. Dhe ti e vura re, po edhe unë e vura re, sepse pjesën e parë e pash nga lartë, futbolistët tanë ishin tepër të qartë në veprimet, qoftë mbrojtëse, qoftë mes fush, qoftë sërmuese. Dhe e them edhe për kështu, jo për të shkuar radhën, që dhe disa vrete që ne bëmë radhën e parë, unë mendoj se i morën parasysh, jo se e thashun, por ato u evidentuan nga ndeshja e parë, dhe mendoj se mbas Delvinës do të ketë të tjera rezultate edhe më të mira luftëtari, dhe duke përjashtuar ndonjë gjë që mund të ndodhi se futbolli nuk ka gjithmonë fitore, kuptohet ka dhe rezultate të tjera. Luftëtari në qoftë se ne thamë e parë që do të jetë midis 5 skuadrave më të mira, unë them se do jetë për vendin e parë dhe të dytë. Dhe ato objektiva që thueshin deri tani, qoftë në për njerëz, qoftë në media, qoftë në opinionin sportiv, që do kërkojmë një nga 15 e para, unë them se Oreksi do të jetë edhe më i madh, pse vendin e para apo vendin e dytë. Pse kundërshtarët e luftëtarit ju Gzim si gazetar sportiv dhe përnjohen që keni për kategorinë e dytë dhe pse jo dhe më gjerë? Mendoni se janë të thjeshtë për të kapërcyer? Fillojmë nga Elbasani, fillojmë nga Pogradeci, Devolli, Labria, që është pikë së pari një ndër skuadrat pretendente për të gjetur në kategorinë e parë. Po nisëm nga emrat. Nuk jam dakord me këtë. Po të nisëm nga rezultatet, unë po t'ja vetëm një fakt të vogël. Pekini humbet 3-0 në Saran dhe vetë fiton 3-0 në Patos. Labëria barazon në Memalia me barazim. Elbasani që thuhet se ka lojtar mirë të Superligës të mbledhur apo barazoi sot me Devollin. Tani unë dua të them këtë që klubi luftëtarit, qoftë dhe Kristidi mund të ketë meritin e tij, kuptohet edhe trajneri, ka një grup për mua të mirë zgjedhur në të tëra rolet ose në tëra reparte ku e kërkon futbolli. Si në mbrojtje mund të çaloj pak në mesfush, po në sulm sidomos qoftë Mërkuri, qoftë Kolonja ishin në një formë dhe ESA ishin në formë, po kanë cilësi shumë të mira si futbolli sulmues dhe fakti që është një ekip i ri, fakti që është marrë këpun seriozisht, fakti që ka dhe një mbështetje,
Loja luftarit, unë them se do vidh në rritje. Në qofë se nisemi nga humbja me në Elbasan, mund të ke kjede aksidentale, ndeshja e parë, kuptohet. Po dhe me që kam pjetur, golat e Elbasanit nuk janë rezultat i presionit, kështu që luftari për këtë sezon është më të ardhme. Foti, luftëtari ka dy ndeshje që nuk gabon, fiton, nështë pi fiton dhe në transfert me Delbinën. Ky është luftëtari i pritshëm që kërkohet për të qenë ai luftëtar që ne themi jetë, po themi, 5 vëndet e para të kategorisë së dytë. Nuk ka pika të dobta luftëtari, po themi? Pa dyshim. Të fillojmë, mos kënaqje me veten tonë, ose mos kënaqje me pjesët e dy fitore. Fitoret janë shumë të mira. Fitoret tregojnë realitetin, do të thënë luftari ka merituar këto dy fitore. Mund të kishim marrë diçka më tepër në Elbasan, por ja që futbolli e tha dhe gëzimi që i njeh rezultatet, unë do të thoja që edhe vërtetjet e gëzimit ose gjithkujt që janë sportdashës të futbollit janë rezultative dhe të mirëpritura për këdo, kushdo që punon gabon. Ne përpiqemi që ndeshje pas ndeshje të korrigjojmë veten tonë. Mund të jenë dy fitore të merituara. Unë jam dakord me gëzimin që thotë që zbatuan detyrat deri më një, por që dhan më të mirë në tyre, unë nuk jam dakord me gëzimin. Pse çfarë prisi ti dhe ta vazhdoj? Po. Po. Unë nuk pres asnjë, unë pres që djem të shprehin veten e tyre për atë që janë, për atë që janë, ose për atë që ne i kemi marrë për të dhe në fushën e lojës. Unë nuk mendoj se lojtarët kanë dhe në 100% të tyre, vërtet kanë dhe në maksimumi, po jo në 100% të tyre. Nga kush prisni? Nga gjithë ekipi, kur flasë për ekipi, nuk flasë individu, unë flasë grupin. Unë nuk mund të përmëndemra se luftari nuk është një emër, luftari është grup, luftari është ide, luftari është gjithë gjirokasta dhe mbarë, luftari është ajo stemë dhe jo vetëm ajo stemë, luftari janë gjithë ta emra që kanë dhenë për futbolin, por kure nisëm në fillim pjesën e strukturës ngritur të luftari dhe menduam se qëfar do të bëjmë në këtë kampionat, pikërisht ideja jonë që e që të mirim lojtarë që jenë të së ardhmes, duke parë gabimet e vitit kaluar, e të sëmbito me lojtarët e të ardhmes, duke kryuar një bosht midis lojtarëve me përvoj, ata që morëm me eksperiencë nga kategorie parë, dhe duke zhvilluar edhe grupin e ardhur nga 19-ta, duke patur edhe grupin e vjetëshëm që ishte në sezonin e vjetëshëm që ishte në kategorin e parë, dhe me këtë mendoj që si vjetë kemi bërë diçka më të mirë, por jo se kemi dhe në 100% dhe gjithë lojtarëve. Për këtë ndeshje. Të bëjnë një ndryre këtu, që tha Kristidi, që kemi bërë zgjedhje në futbolistëve. Dakord, për mua zgjedhja është e mirë për kushtet e për anën financiare, kuptohet. Por nuk do të ishte më mirë, dhe këte e kërkon dhe opinioni, jo se e kërkoj unë. Unë, kjo se kam qenë gazetar sportive, po, edhe jam një zë i gazetari sportive, duke kjeta me disi, ndoshtë adhe ty i këtë gjuar kë ku janë futbolistët vëndas, do ishte më mirë kë në ekip të kishim edhe ata të larguarit, po t'i zëmemrat dhe i themi se pak janë 5-6, po do t'ishte më mirë kë nga vetë kategoria se ndryshon një ekip kë bët në superiore se një ekip kë pretendon kupa Evropë, pretendon fitime financiare, reklama e gjirat e tjera, kë ishte një ekip për mua modest i një kategorisë të dytë, Gjirokastra, unë e përësisë prapë kë nëse kishte 4-5 futbolist me komtarën, të një s'kemi 4-5 futbolist në Superligë, s'kemi asë një bile këtë lozi. Mi fjera i shkryuar një shkëputje, dhe nuk do ikse më mirë që këta, kjoftë kë nga Porta, Kjurani, Puci, Zjaj, Matushi, Basha, Ametaj, mund të ishi një grupë që do ishte, jo se këta nuk japin maksimumin, po duke qënë ka më sedër, e dita, edhe vetë sportdashit do ishin më të organizuar, më të mobilizuar, më të mbështetës në të ekipi? Me sa duket nuk e keri parë kampionatin e vjetëshëm. Edhe për këtë të gjithë e kam parë që gjithë Gjirokastrit aty që janë, apo jo? Jo, s'tem për ata emra kjo... Nuk e di... Jo, klasim për Gjirokastritet, me kjesë e më përmënd Gjirokastrit, unë përmëndemra. Pëzollisisht, e? Unë nuk përmëndemra. Unë përmënd
realiteti. Xholi ka ikur se ka vajt një ekip më të mirë. Ne është ekonomi tregu nuk mban njëri. Po pra, të thash dhe mua, duhet një mbështetje financiare. Kështë cila mbështetje financiare? Të merresh qoftë me. Kush të merret? Të merresh edhe në ekip. Jan vendos janë gjirokastrit. Ata edhe një tjetër, ta sqarojmë këtu që ta shikoni edhe ta dëgjoni edhe nga goja time edhe ta thon, të gjithë janë afruar, edhe asnjë nuk ka dashur të qëndrojë te luftari. Arsyet financiare, profesor? Nuk e di, punë tyre nuk më tek mua kanë ardhur dhe nuk bëhet. Kur nuk bëhet, mua nuk më intereson punë tyre, është pjesë e tyre, dikush e shikon që të ka eksperiencën, do ta shikoj dikush vetëm në kategorinë e parë, le të jetë edhe rezervë, thotë unë do atë jam kategorinë e parë, vetë lozi aty në kategorinë e parë, mirë është, unë i uroj sukses kudo që janë. Por me zor nuk bëhet kjo punë. Kurse sa për shkëputjen që juve mbani mend edhe mua m'vjen mirë që Gjirokastra ka pasur lojtar shtyll në ekipin kombëtar. Ju e dini shumë mirë që po bëhet një përpjekje për të ngritur një hall që është shkëputur këtu e 4 vjet, edhe ju dini shumë mirë se ç'a është bërë me moshat. Mos të flasun, ju do të flisin më tepër. Ju vetëm tani që u ngrit, po edhe para se të kur u shkri, juve duhet të ishit gazetarë sportiv, juve të dy duhet ta ngrini të punë, jo ta ngrini tani që është ngritur kjo punë. E parë punës dhe e dytë e punës. Po, atëherë ka qenë një zinxhir, të lutem mos më ndërprit. Atëherë ka qenë një zinxhir. Jo, nuk ka çështje përzile... për të prem. Një jo, është jo, të debat me fakta, të... debat po ta mbaroj unë pjesën. Ka qenë një zinxhir që mund të përzgjidheshin. Kurse tani me këto lëvizje demografike nuk mund të regjistrosh asgjë. Pse? Se ne kemi lojtar që mund të rinë, por ata zgjedhin shkollën. Janë 18 vjeç mund të ikin. 18 vjeç mund të shkojë diku tjetër. Ka ambicie të tjera, mund të shkojë jashtë shtetit, mund të shkojë diku tjetër që është më mirë, mund të shkojë diku tjetër që është nga ana financiare më mirë. Kështu që është kjo përzgjedhje që thoni juve. Unë shtova problemin. Që nuk mund të garantosh asnjë gjë. Unë shtova problemin që a mund, a duhet përpjekje më të mëdha, a duhet mbështetje financiare më e madhe, sepse vërtet the që mbështetje financiare për çfarë? Po. Për në futbolistin, për shembull. Për kë futbollist? Ata që janë atje për mendimin. Ka futbollist e futbollist. Se ne duhet të flasim për një futbollist cilësor. Për një Gjirokastrit, që më thoni juve, që të vi këtu në Gjirokastër, që nuk ka lojtur, ka bërë 0 minuta në ekipet jashtë, e të vitëm këtu të më kërkojë një shumë sikur ai vjen nga Paris Saint-Germain. Këtë nuk mund ta quaj logjike. Kur flasim për lojtar që kanë lozur kategorinë e parë, edhe të vinë këtu, kanë lozur, kanë marrë minuta, edhe të vinë këtu ta kenë halal, se dojnë bosht i ekipit. Gjirokastra... Të mos lozit, të janë rezervë të ekipet ku janë. Gjirokastra është e vetëmja bashki, ndoshta, ose në atë rrallat bashki, që çdo qytetar, çdo familjar paguan një kotë, apo biznesi vogël paguan një kotë për futbolin. Kështu që unë nuk jam financier dhe asë jam marrë me atë punë. Unë po bie këtu në studio, po bie zërin e tifozëve, të tifozëve vetë. Juve jeni dakord, po ju thoni që këtë lekë t'i hapim Gjirokastrit. Por këtë shko, o Krishtidi, këtë e ditë saktën që kur ishte luftari në Super League, me mos t'i them emrat atyre që doli dhe... Ne temi i të vërtet. Po, që u klasifik, mori pjesën e Kupat e Evropës, futbolistat e rinjë të luftetarit që u shpallën kampion, apo nuk është kështu, në kategorisë së parë, bën ndeshja në stadium, kjo fitua Udha Kupa, ata nuk mereshin në stërvitje. Unë nuk po them që ata të losnin, të konkurronin në bazë ai bregun apo... Si shim pjesë e ekipit. Apo ata paman, ata të mbajshin, të stërviteshin, se do vinde një disi qerdi, që ne vjetë, si u ka të ndisëm, se ne vjetë një vetëm mundëm këtu këllqyrën, së morëm më fitore vjetë ne. Në kjo se fitua me Malien 4-2, ato dy gola të bënë, në minutën e 92-94, për mua ndeshja kje barazim. Ne vjetë shpëtuam, jose nga... Ne shpëtuam se ashtu erdi situata. Kështu që ka mundësi që nëse pretendohet që luftëtari të eci në traditën, të eci me forcat e veta, akademia është gjithmonë është thënë, do ngrëm akademi, kemi ngritur akademi, ishë ngritur akademi, moshat 5 meta, 7 meta, 9 meta, kështu që, mi po ku janë futbolistët, ku është produkti? Futbolistët nuk mund të imbash në qofë se ajë nuk ka dëshirë. Ke vetëm këndelën që Kjo... Jo, shesh vetëm këndelë. Jo, jo, gëzim. Ke këndelën, ke Bariami, ke Licin, ke... Këtu jë shumë gabimi, je i pa informuar. Po, kemi Bariami, këndela, Lici, Tuni. Po, ku i ke? Të sa do ti më? Po, sa do? Ke Gjila, ke Azulli. Ke Malaj. Po, si, sa kërkonu? Se nuk e kuptat. Po, ku janë në formacion? Po, ku janë në formacion? Po, formacion i kemë. Po, jo më për Bariami në ndrove, se shlaj. Po, formacion është, po, a është në ekip, se unë se kuptoj me juve, qëfar kërkoni lojtar, qëfar kuptoj me lojtar ti?
Po. Lojtari edhe edhe ekipi është 25 vota. Unë me lojtar kërkoj nivelin e Kolonjës, nivelin e atij Mërkurit, e kupton? Glauberi. Ja, po vjen një fakt tjetër se më kujtua. Portieri bëri një pritje shumë të mirë dhe shtoi një gol. Dy raste. Ja bëra vretën edhe parë dhe prap gaboi me këmbë, po ta vëshre. Ku janë portierat e Gjirokastrës? Kuli portiera Gjirokastrës? E kishin 10 portier Gjirokastrës, kërkoi për më mirë, shkoi për më. Zbat një portier. Zbat një portier me të rinj. Portierin kanë 2-3 portiera, 4 portiera. Po, na tregoj ti se nuk kemi. Tani na Prishtina tani, dakor, nuk ore gzim. Se më vjen shumë keq se je pjesë e botës futbollit dhe edhe e di cila më vjen me ty. Se ti flet këtu, po asker s'ke arnoj të fushën vjetër se qa bëhet me futbolista. Ku të vinë e fushën e vjetër? A, po të rësitë, po tani... Po sa trenire, mo? Jo si e trenire, por të vi shosh, se qa bëhet. More, unë... Ore, ti duhet të vish njerë të shosh se qfar bëhet me këta futbolista, thuash njerë, ore, kemi apo s'kemi futbolista e këmoshat? Pa të analizë, jo, ti nuk të kalon të flasësht të këti, po të ta thuash këtu, të ta kon të thuash. Ma më takoj të bëja analizën e ndeshjes që shikoj, dhe unë ngre problemet që i shketsojnë dhe publikun. Cile publik? Ma dhe sot, ti nuk mund të da besosh, po shumë veta ki më than, kjo problemet duhet ngritur, është dhe kjo, cila është knajsia, të lozim me 5 Arandjot, apo të lozim me 5 Gjirokastrit? Ja, kjo është pyetja. Po vjetu, kënaqe? Jo. Po atër ja këta e Gjirokastritët? Sukënaqe. Po sukënaqe, po... Shko, e disi është me Juve, ka futbolist do bëjmë e Gjirokastrit? I pan Gjirokastritët? Ka futbolist, pse ka Gjirokastrit, pse s'ka Gjirokastrit? Pse ka Gjirokastrit, s'ka Gjirokastrit? Ekonomia trekut është as Gjirokastrit, as Tepelenc, as Delvinjot, as Kodrang, as Kosovar, as të Huaj, as... Futbolli është futboll dhe futbolli duhet me të njitë një. Ti mendonë se Lvutari duhet, si i thonë, të militoj në kadrinë e dytë? Kjo e të tretë fare? Si e ke mendimin ti? Ja, kjo është pyetja me ti. Dhe që duhet i bërë, ke mos ishtë në këtë kategori. Më njënë se nuk e një fare historie në Luftarit. Unë së një historie në Luftarit? Jo, nuk e një fare. Historie në Luftarit ka filluar në kategori e tretë ore, zotri. Unë i serinë Luftarit dhe një shumë. Jo, flasë për këtë luftetar, për afër Luftarit, se juve nga troni dy gjera krejtë ndryshme. Para 4 vjetës, unë ka bërë një gabim, kje bëra një shkrim, luftetari në Udhkryq, se jo të të mburve, Mostabir Sili Peshtoku, e bëra të gabim se po të kjejo gazesot, unë atë do letë zoja. Dhe ato kje thashtë në atere, po dalin tani. Do me thënë? Do me thënë kjo, aji grupim kje dreton dhe luftetarin kje e ktheu në ekip bisnesi, kje u bë një ndeshje në ndërkomtare dhe nuk u vë një autobus të shikonin Gjirokastritët një ndeshje në ndërkomtare. Ate, do flasin për afër luftarin, do flasin për FK luftarin si e kishte? Po flasin për Gjirokastritët. Jo, po flet për dy gjera krejtë. Unë duat të flasin për këtë që anë luftarin dhe alë luftarin. Jo, për emblemë, për luftarin. Ja dy gjera krejtë ndryshme, mos nga troj gjerat. Janë dy gjera krejtë ndryshme. Unë e unë e shtore problemin që Gjirokastrit. Po tjerë, atjerë, në qovë se e për Gjirokastrit duhet s'kjarosh edhe këta Gjirokastrit, të s'kjarojnë këta Gjirokastrit. Dhe si gazetar. Që në ekipo flasin për një luftëtar, që është një ka një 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 Por ama, duhet të flasin për dy gjera krejtë ndryshme. Po flasin për një luftar që ka 2 vjet, po e marr 2 vjet, se s'ka as 2 vjet jetë. Mirë, unë po të deklaroj këtu. Flasë edhe për një luftar që ka bërë një histori. Po. Që përpiqemi të hecim në gjurmët e tyre. Po, edhe duke filluar nga fundi, ne kemi filluar në kategori 3. Kemi dalë në kategori 2. Dhe pse vajtëm? Po përpiqemi, dhe po vajtëm në kategorinë 3. Dhe po. Dhe pse vajtëm? Nuk e diun atë kërkojnë në tjetër ku nuk mund të kërkojmë atë pjesë. Ne të kërkojmë ti tani apo ne shojmë problemet? Jo, nuk po kërkoj ju. Diçka që nuk jam. Unë ta kërkoj ti. Unë kërkoj këtë që mund të bëjnë punët më mirë, e mund të ketë mbështetje më të madhe. Mbështetje nga çfarë? Financiare. Mbështetje ka kushta që s'ka mbështetje financiare. Po edhe më të madhe, mbashën atë futbollist mos tikin për 100.000 lekë për 200.000 lekë në muaj. Kam një fakt. Kush po merr 100 e 200.000 lekë? Jam ua kërkuar. Unë kush ka kërkuar? Mos ta them dot emrin. Jo, nuk ma thuash mua se jam unë këtë pjesë, administroj unë pjesën. Po jam jo, një çështje për emra. Një bashkëtarim, do t'ja them emrin, i kërkova djalë për djalin 500.000 dhe nuk më dhan dhe tani djali i tij luan në Greqi. Një rast, as mos ti e di kush është, por nuk kemi pse ta themi këtu në studio. Një rast po të sjellun. Ai bashkëtari jot, një minutë. Ai bashkëtari jot. Sa ndeshje ka bën në kategorinë e parë? Po nuk e shtroj, po pregatit e ti.
Po bun do ta pregatis, po jo ti jape 5000 lekun. Ai do vit, ta meritoj atë 5000 lekë. Ai se nga më të mirë. Po, më të mirë që në kuluat e Metrinit. Metrinit. Me flas për ekip parë, u flas për të rinë. Po ata do vinë ekip parë. Po di se sa ndryshon nga ekipi parë deri tek nga të rinë deri tek ekipi parë? E mirë, atëherë ti je i kënaqur që luftarët e Milit të konkurrojnë katërin e dytë. Kush e tha? Jo, se tha. Jo, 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 ja se po bë gjëra që unë nuk flas. Jo, jo. Atëherë ne jemi këtu dhe nuk kuptohemi. Me këto mendime. A duhet të investuar më shumë për futbollin? Patjetër, kush ta? Po pra. U jam dakord me ty. Po jo që më thua ti që ai e koordinator, çfarë je, administrator? Administrator. Administrator. Edhe trajner. Administroj ekipin të mos ishte katër në dytë. Pjesë e stafit teknik. Po pse më kështu fillon kështu diskutojnë administratorët? Po më rrin katër në dytë mirë jemi ne këtu. E gna Rogozhina në Super League. Po. Shiaku në Super League. Po. Laçi ka 40 vjet në Super League, edhe Pekini Kirasës ngjitën me pistoletën ai deputeti, kështu që luftari me emër të madh, luftari me 5 veta në ekipin kombëtar, luftari në katërin e dytë kategorisë 3. Dhe kjo është dytë. Kjo është pjesa që ne nuk arrim të kuptojmë. Më fal, se po flasim për një histori që e ka zënë plumb. Profesor, më fal. Gzim, mendoj se po i kërkon më shumë se ç'duhet. Po flasim për afër luftarit, nuk kam marrë të flas për afër luftarit, nuk kam marrë. Se këtu atë që nuk do të flasi presidi. Ne kalojmë edhe një herë. Të lutem, kalojmë edhe një herë te ndeshja me Delvinën, sepse është ndeshje e rëndësishme, ndeshje e fituar me merit natyrisht. Profesor, ju jeni pjesë e stafit teknik apo jo? Dhe jeni edhe njëkohësisht kemi thënë administrator. Mendoni se luftari kishte pika të dobta dje? Unë për gjykimin tim kishte. Cilat ishin sipas jush? Unë nuk mund të flas. Këto gjëra do ne i shtrojmë edhe punojmë gjithmonë në gjatë javës, kuptohet që ka gjithmonë pika të dobta, edhe kur fitohet, edhe kur mbasin. Mm-hmm. Patjetër që ne kemi 3 javë, ekipi është akoma i pakompletuar, kemi dhe neve problemet tona që po përpiqemi të zgjidhim. Kemi lojtarë që lozin në vende jo të sakta për shkak dëntimesh, për shkak të adoptimi, për shkak për shumë gjëra që neve për momentin po përpiqemi që me lojtarët që janë të marim atë që thash që ne po i marim 100%. Mm-hmm. Por futbolli kështu e ka, janë dëmtimet, kemi presim edhe dy lojtarë që nuk na janë federuar që presim. Cilët janë, profesor? Janë dy brazilianë që neve nuk i kemi akoma në roster të ekipit. E keni fjalën për portierin dhe futbollist tjetër? Po, edhe mbrojtësin e majt. Mm-hmm. Tiago. Përpiqem të adoptojmë lojtarë të tjerë në këtë rol që mund na japim. Tuni dhe Lici jam konkret në pyetjet që u bëj, janë në rolet e tyre? Tuni jo. Tuni jo. Tuni është me sa di unë është mesushor krau apo jo? Edhe sulmues apo jo? Dhe e keni adoptuar në mbrojtës. Po. Po. Barka është në kondicionin e durr për ndeshjen e radhës jo. Është dëmtuar. Lamaj nuk e shohim tjetër. Lama ka një dëmtim. Edhe Lama i dëmtuar. Po. Atëherë Gzim, profesori i tha pyetjet që unë i bëra direkt drejt për drejt. Ju vet patë një met po themi në thonjë sa te luftëtari dje? Patë. Se gjithçka nuk shkoi mirë apo jo? Para do të dëgjuar më shumë specialistë këta, unë thjesht jo dhe përvoja juaj si futbolli. Përvoja juaj si gazetar. Pra ai sa një keni kaq vite gzim. Unë them se kishte përmirësim nga ndeshja e parë. Kishte përmirësim. Mm-hmm. Kuptohet, kishte edhe ato se në futboll ka një gjë për milimetra përson gol. Nga për 1 milimetër e kthen ose për 1 centimetër mund të shkaqësohet penalti. Bile kishin dy raste. Unë pjesën e parë ndoqja me futbollistin e shuar Milton Gurma dhe një moment që bëri një spakat, futbollisti janë, ai tha troç që ai kapi topin, por tha, më tha mua, sigurisht 1 centimetër tha, të tritë këmbën ai lojtar dhe Elvin sa ai fiton dhe penalti tha. Kështu që këto janë të natyrës së futbollistës, jo se ishte loj perfekte, por ishte shumë e mirë, shumë e mirë për mendimin, sidomos nga pjesa e parë që luajt me Malikin. Unë thëtë se më përkjeu grinda, kishin grind. Kishin grind, qoftë mbrojtësat, qoftë sërmusit, luajt me grind. Kuptojt ato gabime, do vinë duke përmirësuar gjatë kohës. Kishte pasime të gabuara, edhe kur ishin të pamarkuar apo të pambulluar. Kishte momente nxitimi. Megjithatë, unë them se kishte edhe emocione, kishin edhe emocion. Fushë Delvinës historikisht dihet që vetëm shpëtoi thashë që thashë më parë që ka është se po të jemi gur aty dhe Barcelona sfiton dot. Luftëtari e gjen golin, po e gjen me vones. Krijon shumë raste dhe përpara portës futbollistët duket sikur ç'orientohen. Ju keni punuar në stërvitje se është e dukshme se ekipi shfaqet disa herë para portës. Çfarë duhet të bëni ju, profesor, si
si staf teknik, tek ta futbollist. Ne po punojmë për dita për të konkretizuar me gol, edhe po punojmë për dit me pjesën e sulmusve sidomos, edhe ndalit në kratë me sfëshore për të përfunduar me gol. Por, unë do të thoje që e mira është që ne krijojmë raste. Ne do kishim një problem të madhë, qofse nuk do krijojmë raste. Kurse ne ndryshe nga sezoni i shkuar. Përfundojmë me 10-15 raste, qoftë në ndeshjen me Malikin, qoftë në ndeshjen me Delvinën, qoftë në ndeshjen me Elbasanin, ne kemi krijuar raste tona, por eksperjenca, siç e tha edhe Gzimi, është emocione, ka të bëjë jashtëzakonisht shumë në këtë pjesë. Megjithatë ne po përpiqemi dhe punojmë, siç ju thash, për ditë për të arritur edhe të shlirojmë këta futbolistë nga Gërçi. Kemi arritur që të krijohet Alessio atë kolonja të ngjallën çikë. Mërkuri gjithashtu ka kontakte me golin. Në këtë ndeshje edhe Gaba arriti të shënojë. Presim shumë nga lojtari kolumbian Rafaeli, që edhe ai është një lojtar që është jashtëzakonisht shumë i vlefshëm për ekipin, të zhbllokohet edhe ai, sepse rastet i ka pasur këtu raste me ndeshjen me Malikin, ka pasur edhe Delvin, por i besoj se duhet i japin kohë gjithë këtyre futbollistëve. Ja thashë një tjetër. Unë jam paçka se jam dakord me Gzimi për shumë gjëra. Futbolli kështu është, edhe i shikojmë nga vështirime të ndryshme çdo gjë, por ama në këtë kategori, se gjithmonë flasim për këtë kategori, nuk flasim për gjëra utopike dhe nuk flasim as për gjëra të tjera. Duhet të jemi me këmbën tokë dhe të flasim për gjëra konkrete. Këta djem që kanë ardhur për të punuar, kanë ardhur për të luajtur, kanë ardhur për të bërë diçka të mirë, që ne me këtë pikëshënim që kemi brenda 5-6, pastaj oreksit duke ngrënë. Objektivi primar, kjo është. Atëherë, unë e them dhe do ta them gjithmonë. Objektivi luftëtarit është të jetë në zonën e play-offit. Po. Se çka play-offi pastaj, se duke arritur pjesët në ndeshjet e play-offit, ajo është tjetër gjë. Ne do t'i bëjmë smetin. Çdo ndeshje me këta lojtar që kemi në dhjetor, flasim me tjetër gjë, por të kontingjent që kemi krijuar tani, t'u marrim maksimumin lojtarëve. Jo thashë një tjetër, nuk kanë dhënë 100%, presim shumë, por kanë dhënë maksimumin e tyre të këtij kondicioni që kanë në këto momente. Gzim, çdo fitore e luftëtarit. Jo, edhe kështu edhe për replikë. Jo, dua të them këtë që unë fola me relativa edhe për lojën, edhe për futbollistët, por duket thash për këtë pjesë. Thashë kemi këmbë vështirë të ndryshme, nuk thash pse bëre po. Në bankën e shkollës së mesme kisha një basketbollist, ishi kombëtares. Edhe ai kur gjonte në strevitje, në 20 kosha bënde 20 kosha, e të shumë, pësë si bëndo gjatë lojës? Më tha mua, për gjatë lojës ta ka preson, tha, një qitë është të njëri delë, tha nga fa. Dhe lojtari, kur në strevitje, kur 20 erit zbëndo të gol, s'ka si të bëjde në ndeshje, sepse ndeshje ka të tjera gjira, kështu që... Në strevitje ka bërë gola. Mirë, dakord. Pra ndaj të them, që duhet të vishti shosh atje, që të vishti shosh edhe ndeshjen. Cese, strevitje është gjithmonë pas fyrë ndeshjes. Po, mirë. Gzimi, qëndro pak largë. Nuk është pranë fushës vjetër gjithmonë. Rri në distancë, jo se nuk arë. Jo se thot që po si bëri në stërvitje, duhet i bënë në stërvitje. Duhet të jeshi sigur të ti që i bënë në stërvitje. Bonusi financiar, sa i rëndësishëm është, profesor Foti, kur po themi ekipi fiton? Ka motivim, apo jo? Jeta është biznes, apo jo? Edhe puna që bëjnë djemët, pa qka se është diçka që simbolike, unë nuk do të thoj simbolike, megjithatë ka gjithmonë klubi me mbështetjen e bashkisë, gjitha këto fondacione duhet të themi që gjitha ndihma ne na vjen nga bashkia. Kemi një donator siç është Girofarma që na ka veshur me bazë materiale dhe pjesa tjetër është e gjitha komplet mbështetje e bashkisë ana financiare. Jemi përpjekur që të nxjerrim një shumë në rast fitore. Gjithmonë në varësi dhe të kundërshtarit, se s'mund të jetë njësoj si ne të fitojmë të zëmë me Pogradeci dhe me Elbasani, si ne të fitojmë pa ullur asnjë nga këto ekipet e tjera, por ose si nuk është njësoj si të fitosh deshjet brenda, si të fitosh deshjet jashtë, kuptohet që bonus financiar është një shtysë më tepër. Unë besoj se deri më tani lojtarët janë qoftë të mirë paguar, qoftë edhe të kënaqur qoftë financiarisht, qoftë nga pjesa e akomodimit, qoftë nga pjesa e ushqimit, qoftë nga pjesa e veshmbathjeve, besoj se ne jemi nga
nuk e di tjerat, por besoj që ne jemi nga më konkretë dhe nga më të sigurt në këtë kampionat. Gëzim është luftëtari Lokomotiva e Durrës që po ecën në binarte e Durrës, në shinën e Durrës për të qenë atje ku thotë dhe profesor Foti mes pesë më të mirave. Ka diçka për të korrigjuar te luftëtari? Unë sikur e korrigjova thash duhet vendi i parë dhe i dytë me këtë ecuri, me këtë sepse po e përsëris që duke qenë djem të ri, djem në sendër, djem që janë në trek, do vinë duke u përmirësuar lojën, duke rënë lojë. Pastaj kuptohet ndikojnë edhe ato loja në ekip, si thonë, loja kolektive, po individualisht ata janë djem të ri, janë ka dalë në trek, nuk mund të rinë pasiv, kështu që pritet për mua pritet që të jetë lojra edhe më të mira nga këto deri tanishmet. Profesor Foti, ka tepri po them në mbatjen e topit më shumë se ç'duhet nga elementë veçantë dhe çfarë bëni ju për këtë, po themi për këtë korrigjim të këtyre futbollistëve, sepse duke patur cilësi të mira, po themi tribluese, e vonon topi më tepër se ç'duhet, vjen kundërshtari, gabon dhe ndodhin dhe pasojat. Kjo është pjesë e karakterit të çdo lojtari dhe përpiqemi që të mësojmë ç'është futbolli, të mësojmë si është loja e bukur, si është loja më e drejtë, ne përpiqemi në stërvitje që ti bëjmë sa më të thjeshta ose ti mësojmë që të luhet futbolli i thjeshtë me 1-2 trajtime. Por kur futen në lojë, pastaj çdo gjë varet nga mendja dhe se si e percepton çfarë do lloj futbollisti. Ka mënyra që njëri e zgjidh me dribblim, ka tjetri që e zgjidh me pasim, ka kjo është pjesë e karakterit të çdo lojtari. Ne detyra e trajnerit, detyra e shtabit teknik është që t'i japi futbollistit 3, 4, 5 mundësi që me një top ai mund të bëjë të ketë 5 mundësira. Pastaj se çdo të vendos është pjesa e lojtarit. Në mendimin tim, qendra e mbrojtjes mendoj se është pika më e fortë e luftëtarit. Nuk e di Gzim dhe ju, profesor Foti, jeni i këtij mendimi? Për mua ishin mbrojtjes shumë i mirë, sidomos në lojën me kokë, dhe ka një veti që unë i flas Gjeçi, po se si e kam rinë nuk e di. Glauber. Jo, Gjeçi i flasim. Sepse ashtu e ka marrë Novkun nga Saranda. Novkun Gjeçi. Me kokë ka atë çështje që e ka pak ta preki topin, i jep distancë topit, nuk e lë atij. Apo si shtu, se ti ke qenë dhe portier dhe... Po, është një lojtar që jep siguri, janë të dy qendrat janë që ti japi siguri. Gzim, unë mendoj se merit është edhe profesor Fotit që e solit e ratë të luftarit, bashkë me Qullin, bashkë me Barkën. Tani, ti japim dekoratë sonde në kini? Jo, nuk është që dekorate, po duhet flasim të përzjedhja dur që është bërë në merkatë. Me sigur e thashme duket, tani, pse duhet të presëris këtë gjë? Unë thash, është punuar mirë, janë zgjedhur lojtarët e dur, me pozicionet e dura, po jo se çdo gjë është perfekte. Jo të gjithë pozicionet e dura. Bile po ta vire, për mua unë se do për krau majtë mbrojtje çaloj dhe ta thash ti në transmetim ti. Çaloj krau majtë mbrojtje pak. Pjesën e parë po flasi e pash nga lart, pjesën e dytë s'mund ta gjikoja dot, po të vësh re sa herë që topi mbahet më shumë nga ç'duhet, e është i humbur. Sa herë që sidomos mërkuria ka të veti, gapa ka të veti, sa herë që e marrin topin më shumë nga ç'duhet, topi humbiste. Pse se stëllim, por se hajtë më tepër kjo Delvin luan fort, po meri dhe rastet të them dhe diçka kjo arbitrimi kje shumë korekt. Dhe kjo vëse kje shumë korekt, së duhet a marrë përmburi unë, po më në thash radhën e parë kjo deshja duhet të filmuar, sepse sa herë kje arbitrat maronin ndeshin, më thoshin mua Gzim, Pegi të filmon dhe njëri ndeshin? Jo, jeni live në thamë dhja, po jo, jeni live? Kështu kjo, për mua, Kristedi, ku do kjo të bëjë ndeshjet, edhe pse Gzim na penalizuan për të hyrë në stadium pak. Janë ato janë çigjera, janë formalizëm, janë budallë. Është tjetër muhabet, tjetër histori. Se unë kur e ndiqja në këto rrethet që vea të jugut sidomos, ka dhënë dytë, rastisja që pirim kafe mbas ndeshjes, pyetja parë ishte kjo, penjeri ta filmonte? Kështu që është një farë, jo presion, po është një që arbitri do mundohet të reagojë korrekt. Me gjitha të ata ishin për mua arbitrimi këtë të përkorekt. Ne kemi marrë masat edhe falenderoj të vëgjën që është ndodhur gjithmonë në pranë nesh, në korekt me kërkesat që kemi bërë edhe besoj se do kemi bashkëpunim nga këtej në vazhdim si që kemi bërë për gjitha ndeshjet, si që ka qenë edhe vjetë, nuk duhet të humbur dhe merita televizionit Gjirokastër vjetë, që në ka qeni pranishëm, por... Fazë në parë, të sezonit shkuar. Fazë parë, fazë dytë, shko, janë ca gjera që nuk do t'i presim me thikë, janë ca gjera që ne në Gjirokastër një deshje futbolit kemi. Po. Pjesa tjetër pasaj është... Nga më të ndryshmet, janë më të ndryshmet, pse filmojt, pse s'filmojt... Ne kemi dhe pjesën tjetër, që stadiumi është bëriri, stadiumi është hyrja është falas, është gjuna që të mos vinë
Ta shikojnë edhe live kjo pjesë. Kam një pyetje, Gzim, të lutem, kam një pyetje profesor Foti. Nuk do ishte mirë të kishit po të themi disa njoftime. Në fund të javës kishte njoftime në për qytet. Luhet ndeshja në këtë orë filan ndeshje. Fotokopje kështu. Ne kemi shiko, çdo gjë për mendaj. Gzim, sepse Gzim e ka ngritur këtë shetë. Shiko, po flasim edhe një herë kur ju a them, po flasim për një luftar me 2 vjet eksperiencë. Dhe jo të gjitha bën për një herë. Po flasim për një ekip. E bëj dhe unë atë malin i masë, po s'është në atë. Atë, të mbaroj edhe të flasim. Po flasim për një ekip që ka 2 vjet, po flasim për një ekip që i merr gjërat deshje pas deshje, po flasim për një ekip që po organizohet për çfarë do lloj, në çfarë do lloj etape, po flasim për pjesën administrative, për pjesën sportive, për pjesën e menaxhimit, për pjesën ekonomike, po forcohet dita me ditë. Nuk mund t'i bëjmë të gjitha sfer, se nuk është mundësia ekonomike që ne të kemi njëkohësisht edhe një administrator, edhe një menaxher, edhe një ekonomist, edhe një jurist, edhe janë të gjitha role që konvertojnë në lek nga pjesa e buxhetit. Para në themel po themi apo jo. Atëherë do t'i vëmë burrit një nga një. Nuk mund t'i marrin dot. Kjo është shumë e drejtë që thoni juve. Ne kemi filluar të bëjmë përpjekje në faqen e internetit që menaxhohet, por një gjë duhet të jetë sigurt dhe ne prap do bashkunojmë, edhe unë prap jam këtu që do jemi më korrekt edhe në bashkëpunimin me TVG-n, që këtu të fillojë deshjet brenda, të fillojë edhe një qoftë reklame 5-10 sekonda me pjesën e nuk kushton gjë besoj, por që duhet ta diskutojmë me pjesën e drejtuesve të televizionit Gjirokastra, që të kenë edhe këta rolin e tyre në pjesën e zhvillimit ose në pjesën e informacionit që çfarë bëhet edhe me pjesën sportive. Në fund javë presim butrinin këtu në Gjirokastër. Gzim, pritshmërit për luftëtarin cilat janë? Pritshmërit janë fitore, por është ajo shpreha popullore që topi është i rrumbullakëve. Premisat dhe mundësit janë që të fitohet në ndeshje. Për shumë arsye, dhe nga loja që ishte treguar deri tani nga ekipi jon, po duke parë dhe Sarandën disa momente që nuk është mendoj se ekipi pa fyshit. Çfarë duhet të korrigjohet, profesor Foti, për që luftëtarit të arrijë fitoren e pritshme dhe të mundshme ndaj Butrindit? Do punojmë të javë, fillon nga nesër, të punojmë gjithmonë, si që thash, para portës, të korrigjohemi gjithmonë para portës, për të vënë më tepër kundështarin në pozita e dizavantazhit, sepse po e marrim, jo se po e marrim lehtë, por është diçka që duhet të kesh pak më tepër besim. Besimi vjen duke luajtur, duke shënuar gola. Dhe është pjesa që tha edhe Gëzimi që në stërvitje i bëjnë golat dhe i bëjnë shumë mirë. Diles mund të mahnitesh se çfarë bën në stërvitje. Edhe vjen puna pastaj tek pjesa e ndeshjes, ka një ndryshim midis ndeshjeve që lozim në fushën tonë dhe ndeshjeve që lozim në pjesën plastike. Ne shumicën e stërvitjeve, mos them që 90% të tyre, ne i bëjmë në pjesën plastike. Dhe pjesa e stadiumit pasaj nga vjena vështirëson pak, qoftë nga pjesa e shtrimit, të më thënë të pjesa e... Ashtu është, ndryshon ambientimi në futbolistit. Është pjesa e ambientit, pjesa se si shkullet e kontrolon topin, se si mund të bëshin pasim, në qofse në plastik e tikën pasimi drejt, pjesa natyrale, pastaj është një ndryshje, prandaj edhe nuk dali në stërvitja, nuk del, edhe ndeshja nuk del njësoj, si në pjesën plastik edhe në pjesën natyrale. Por unë mendoj se do jetë një ndeshje e luftuar, do jetë një ndeshje e bukur të pak dhe flas nga pjesa e ekipit të luftëtarit. Djemë të kanë dëshirë të madhe, sidomos edhe pas fitores që kanë në Delvin, i ndihmon shumë edhe pjesa që ne në këto momente jemi në vënd të katërt bashk me Butrindin, jemi pikë të barabarta. Është një rival direkt që ne duhet... Butrindi luftëtari shkumbin me 6 pikë të barabarta. Po, jemi një rival direkt, duhet të ambostim në shpi, fitojmë... Shikojmë ndeshjen e radhës ku jemi në Memalia edhe i marrim ndeshjet, si që a thash, luftëtari do t'i marrim ndeshjet javë pas jave për të arritur atë shënim që kemi. Pastaj Ureksi vjen duke ngrënë. Po, me sfusha, profesor Foti, do shta është tre parti që ka nevoj për të riparuar, për të mbyllur dhe emisionin për sot? Shiko,
ne jo se kemi nevojë për riparime, ne kemi mungesa në mesush. Mungesa në mesush. Kemi barkën që është mungesa më e madhe, unë po e them prapë, kam thënë edhe më përpara para se të fillonim ndeshjet e kampionatit, barka është një stabilizator midis mbrojtjes edhe sulmit. Atje kemi filluar, ne prandaj edhe e kemi marrë, se është pika kyçe e këtij luftëtari të ri. Shpresojmë që të jetë në ndeshjen me Malin. Ai po fillon, ka filluar stërvitjet me vrapime, me pjesë, nuk ka hyrë akoma me topin, por që kemi Mala që po akoma nuk ka hyrë me grupin mirë, sepse edhe ai ka vënë nga një dëmtim në gavile. Prandaj ju thashë, ne kemi arritur të bëjmë ca adoptime në pjesën e kësaj. Kemi brazilianët që nuk po i shohim për pjesën e mungesës së dokumentacionit, atëherë një ekip që ka 4 mungesa, duhet të ishin në formacion. Kjo është pjesa. Ky është luftari, të themi drejtën. Janë ekipe të mëdha, themi që ka mungesa, jo luftari që... Gzim, e mbyllim emisionin për sot. Çfarë mund të thuash më shumë? Më shumë është që kampionati është i gjatë. Bile kategoria 2 ka dhe një natyrë që ka një diferencë me disë fazave, që që ka mundësi jo vetëm riparimi, rekuperimi i futbolistëve, po ka mundësi dhe përmirësimi i stërvitjes, i lojës, lojtarët mund të... Ngranojnë më mirë me një tjetër, të njohin më mirë. Me sa shoh janë futbollistë që janë mbetur nga disa ekipe dhe akoma nuk e gjendën e përbashkët. Dhe kështu që për fazën e dytë mund të them se duhen edhe më duhet ekip më i konsoliduar. Mirë. Kurse unë them një gjë, po janë jo se na shto, po janë lojtarë që kanë luajtur në të njëjtin ekip. Janë 5 veta që kanë luajtur në të njëjtin ekip, edhe e njohin lojën e njëri tjetrit, edhe jo pa qëllim i ka marrë të gjitha pjesët e Sarandës. Qoftë dy qendrat e mbrojtjes, qoftë Barka, qoftë Alesio, qoftë Emër Kuri fazën e parë, kanë qenë të 5 lojtarë të Sarandës dhe e njohin mirë. Mërkuri kryetori se ishte 10 vjet këtu Mërkuri. Ka qenë fazën e dytë. 52. Po mirë. Jo fazën e dytë ishte. Mirë keq, ata kanë lozur bashkë, e njohin lojën e njëri tjetrit. Pjesa, ju thashë një tjetër që neve do na shkoj, lojtarët patjetër do njihen edhe me njëri tjetrin, se futbolli nuk luhet me 11 veta, nuk luhet as me 5, nuk luhet as me, po janë grup, prandaj flasje luftari është grup, nuk flas me emra. Rikthimi i Barkës do të jetë një ogur i mirë për luftarin, unë për këtë jam i bindur se kam ndjekur dhe vjet Barkën te Saranda. Kështu që e mbyllim emisionin për sot, natë mirë, miru takofshim të ardhshme.